mbulues të televizionit Klan ju përshëndes, ju ftoj të ndjeki motin për ditën e nesërme në vendin ton dhe kontinentin evropian. Sipas Meteo World, zhvillimi i dy qendrave ciklonare në Europën verilindore me ndikim në Europën qendrore deri në Alpet e Europës do të sjellë rreshi e shiu her pas here intensive shoqëruar edhe me stuhi të fuqishme breshri. Gjithashtu, gadishulli Apenin do të karakterizohet nga momente me rreshi e shiu. Krejt ndryshe do të jetë situata në pjesën tjetër të Europës, ku do të ketë alternime kthjellimesh si dhe brendësirash më së shumti në Britaninë e Madhe, në gadishullin Iberik, në brigjet e Turqisë si dhe në brigjet greke. Tani punjo me situatën meteorologjike në vendin tonë për ditën e nesërme. Sipas Meteo World, Shqipëria do të ndikohet nga alternime kthjellimesh si dhe vrenësira është rrëpasërshme. Mesdita do të shpeshtojë vrenësirat në vend duke sjellë kështu rreshi e shiu pothuajse në të gjithë territorin. Her pas here do të ketë edhe intervale të shkurtra me kthjellime. Mbrëmja dhe nata do të jenë me të njëjtat kushte atmosferike. Për sa përket temperaturave të ajrit, do të mbeten konstante në mëngjes edhe në mesditë, duke regjistruar vlerë minimale 9 gradë Celsius në Pukë, ndërsa maksimumi në mesditë 29 gradë Celsius në Elbasan. Era do fryj mesatare, her pasere edhe e fortë me një shpejtësi 50 km në orë, në drejtimin kryesisht jugor, dhe kjo do të bëj që në brigjet e Adriatikot dhe Jonit të kryohet e dallgëzimi 4 ball. Thank you.